Presidenti dhe dosjet e sigurimit të shtetit. Ç'kuptim ka fjala të pa ekspozuarit? Pas daljes së të dhënave të presidentit të kohës Ilir Meta, që ishte i lidhur me sigurinë e shtetit, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike e miratuan me bujë në vitet 2022 dhe 2023 disa ndryshime ligjore me premtimin se do të hapeshin të gjitha dokumentat e sigurimit dhe të demaskoheshin të gjithë funksionarët e lidhur me të. Por, edhe pse kanë kaluar më shumë se 3 vite, ende nuk ka asnjë transparencë reale për publikun. Përkundrazi, të dhënat më të fundit tregojnë se procesi jo vetëm që nuk ka avancuar fare siç u premtua, por është përballur me pengesa serioze dhe në disa raste ka hyrë në një ngërç të vërtetë. Këtë e konfirmon dhe raporti i vitit 2025 i autoritetit për informimin mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit, i cili evidenton qartë problematikat që kanë shoqëruar procesin e deklasifikimit gjatë viteve të fundit. Ligjet e miratuara në 2022 dhe në 2023 përcaktojnë deklasifikimin e të gjitha dokumentave të ish sigurimit të shtetit për periudhën nga 29 nëntori 1944 deri më 2 korrik 1991, dhe këto duhet të konsiderohen të deklasifikuara me përjashtim të atyre që lidhen me sigurinë kombëtare dhe marrëdhëniet ndërkombëtare. Megjithatë, në praktik situata ka marrë tjetër drejtim. Një vendim i Këshillit të Ministrave i miratuar në dhjetor të vitit 2024 ka sjellë një sër ndalikimesh në proces. Ky akt në ligjor parashikon procedura shtesë për rastet kur institucionet që kanë prodhuar dokumentet nuk ekzistojnë më, duke kërkuar përfshirjen e institucioneve të tjera apo përfaqësuesve të fushave të ngjashme në procesin e vlerësimit. Sipas këtij institucioni, kjo ka krijuar një zinxhir të ri burokratik i cili ka ngadalësuar ndjeshëm procesin e deklasifikimit. Në shumë raste, për çdo dokument kërkohet edhe opinioni i shërbimit informativ shtetëror, SHISH, çka sjell vonesa të konsiderueshme. Edhe pse jo, çdo dokument përbën rrezik për sigurinë kombëtare, procedura e njëjtë aplikohet gjithsesi duke bërë procesin të gjatë dhe të ngadaltë. Vetë autoriteti pranon se kjo situatë ka sjellë bllokim të pjesëshëm të deklasifikimit masiv, duke detyruar institucionin të ndërmarrë hapa për rishikimin e akteve të brendshme dhe për të kërkuar ndërhyrje nga Kuvendi dhe Këshilli i Ministrave të Edi Romit. Në nëntor të vitit 2025, ky institucion i është drejtuar Kuvendit për harmonizimin e ligjeve ekzistuese, ndërsa në shkurt të vitit 2026 ka kërkuar rishikimin e vendimit të qeverisë që ka krijuar pengesat, por duket se qeveria ka bllokuar procesin. Ndërkohë, një tjetër pjesë e raportit lidhet me procesin e verifikimit të figurave, i cili ka vijur paralelisht. Gjatë vitit 2025 janë paraqitur 128 kërkesa për verifikimin e 253 kandidatëve për postet publike apo për funksione të ndryshme. Nga këta janë verifikuar 242 persona dhe vetëm 15 prej tyre rezultojnë të dhëna të dokumentuara që ishin anëtar të sigurimit të shtetit, si bashkëpunëtor apo të përfshirë në procese të kohës, me spionime të ndryshme ndaj shokëve të tyre. Në total janë shqyrtuar mbi 22.000 faqe dokumentash arkivore, çfarë tregon për një volum të madh pune nga ana e institucionit. Megjithatë, ky proces mbetet i kufizuar në funksion të verifikimeve institucionale dhe nuk përkthehet në një hapje të gjerë dhe transparente publike të dosjeve. Në këtë kontekst, premtimi i bërë për hapjen e plotë të dosjeve dhe përballjen me të kaluarën mbetet ende i paralizuar. Përplasjet ligjore, procedurat e ndërlikuara dhe mungesat e një koordinimi të qartë institucional kanë bërë që nga proceset më të rëndësishme për transparencën historike të vendit mbetet si proces në vend të numërohet. Dhe kjo për arsye se vetë ish presidenti ynë, pra Ilir Meta, ishte antar i sigurimit të shtetit, Sali Berisha, si doktor i ish diktatorit, ka qenë pjesë e sigurimit të shtetit.
Po ashtu Kristaq Rama ka qenë punonjës i sigurimit të shtetit, ka denoncuar shokët e tij, madje njëri prej tyre edhe është varur, dhe djali i tij është kryeminist sot. Pra, fëmijët e ish antarëve të sigurimit të shtetit janë bërë president, kryeministra. Shpresim më shumë. Tani çka ka ndodhur? Në gjuhën shqipe ka ndodhur ndryshime kolosale dhe është një fjalë e bukur në gjuhën shqipe të demaskosh dikë. Pra këta njerëz duhen demaskuar. Këta njerëz janë bërë antar të kupolës ekonomike dhe politike në Shqipëri, edhe të Partisë Demokratike, edhe të Partisë Socialiste, dhe bashkë ata me konsensus sundojnë Shqipërinë që në vitet 90 dhe deri tani. Pra nuk ka pluralizëm në Shqipëri. Është fragmentarizuar sigurimi i shtetit në dy parti politike, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste. Kjo është e gjitha, nuk ka demokraci në Shqipëri. Dhe për shqiptarët që banojnë jashtë atë dheut dhe shikojnë dokumentat dhe emisionet e stacionit dhe të rubrikës të pa ekspozuarit, në Shqip i pa ekspozuar do të thot i pa demaskuar. Është një fjalë e zbukuruar në gjuhën shqipe. Pra, konteksti i të gjithë këtij procesi fals që ekziston në media, sepse të gjithë e dinë kush janë antarët e sigurimit të shtetit, zbulohet shumë kollaj sepse ata janë bërë njerëzit më të pasur në Shqipëri. Ata mbajnë korporatat shqiptare, ish sigurimi i shtetit, dhe kontrollon dhe partitë politike. Pra, patronazhistët janë kupola e sigurimit të shtetit. Kjo është e gjitha. Unë ata e quaj patronazistët. Përfundimisht, të pa ekspozuar do të thotë të pa demaskuar, dhe unë po ja shpjegoj shqiptarëve që kanë lënë Shqipërinë në vitet 90, mbi 2 milion shqiptar që nuk po e kuptojnë gjuhën shqipe se si po evoluon, për të mbuluar pikërisht këto gjëra kaq të pista që po ekzistojnë në politikën shqiptare, në kupolën e oligarkëve. Pra këta oligarkë janë ish antarë të sigurimit të shtetit.